Si e shihni këtë vazhdimin e besueshmërisë së madhe që ka televizionin, pavarësisht se shumica shpreheshin se kanë qasje në internet, e kanë mundësinë që të shohin lajme dhe gjërat tjera në internet, por sërish vazhdojnë dhe i besojnë televizionit? Po, pikë së pari, kjo është një lajm i mirë për televizionin, edhe për media tradicionale. Deri diku është një shifër e kuptueshme, për shkak se pavarësisht se interneti ka atë ritmin e vet të përhapjes shumë të lartë dhe gjithmonë më shumë po ecën teknologjia në këtë drejtim, mendoj që ekziston një lloj stigme për pabesueshmërinë e informacionit që qarkullon në rrjet dhe sidomos në rrjetet sociale. Pra, edhe pse qasja është e lartë në internet dhe një pjesë e mirë e audiencës informohen ose si thua ndërveprojnë me rrjetet sociale me lajmin internet, në subkonsciencën e tyre ekziston kjo ideja që ato janë më të pakontrollueshme dhe sigurisht përmbajtja që qarkullon në rrjet është një përmbajtje që jo detyrimisht është prodhuar nga profesionistë. Pasi duket ka një lloj marrëdhënie të besueshmërie më të lartë, duke menduar se televizioni është një institucion fundit dhe ku përmbajtja është produkti i profesionistëve. Kjo mendoj që mund të jetë arsye kryesore që audienca ende vazhdon të ketë një lloj besueshmërie të lartë tek mediat. Megjithatë, kjo mund të jetë dhe produkt i diskutimit të vazhdueshëm për problematikën që sjellin lajmet e rreme, teoritë konspirative, mund të jetë dhe e ndikuar shumë nga situata e pandemisë, në të cilën një pjesë e mirë audiencave të cilat kishin vazhduar të informoheshin për internetit, ndryshuan ka, për shkak se ishte kjo diskutim i madh mbi burimet e besueshme të informacionit, të cilat ishin shumë të domosdoshme gjatë një krize të madhe globale siç ishte pandemia. Njerëzit u detyruan të rikthehen disa burimeve tradicionale të informacionit, pra mund të jetë dhe produkti ose më saktësisht rezultati i një situate të tillë.